Lazar, si cili prej nesh do të thonë, si cili prej nesh ka me vdek, qëfar gjurme dhe të lomë ne pas dekjes tonë? Qëfar gjurme dhe të lomë ne pas dekjes? Qka dhe të flasin njerëzit pas dekjes? Qka i kelon shoqëris tonë dhe pasi që vdek të vdesi shti? Se njerëzit ndohën tri pjesë. Njerëzit ndohën tri pjesë o vlezar. Njerëzit që shikojnë. Njerëzit që marën pjesë dhe njerëzit që ndërtojnë. Prej nesh kërkohet o vlezër të ndeshën që ndërtojmë. Jo, një punon 100 shikojnë. Një punon 2-3 bashkangjitan. Vlezër, si cili prej nesh të bohemi që ne të prodhojmë, që gjurma ton të jesën pas dekjes ton, se dhe të mirësh në logari edhe për gjurma tuaja që i kelon pas dekjes. Për gjurma tuaj që i kelon pas dekjes, kënë gjurma të mira, nëse janë të mira dë shpërblehesh, nëse janë gjurma të keqia, që e bo shkak dhe sebeb, që më shpërndo e keqa në mesin e shoqëris, ti dhe dënohësh për ta. Për këtë pas dekjes, le të thonë njerëzit, Allahu e më shirof filanin. Mos të thonë e gjithë dënimin të Allahu subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillah që Allah në shpëtoj dhe e mor atë. Për këtë të lomë gjurëm pas vetës. Pasi që të shkojmë në akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala thot, Inna nahnu nuhjil mauta, wa naktubu ma kaddamu wa atharahum, wa kulla shein ahsejnahu fi imam mubin. Ne thot, jemi me siguri që të rinjallë në njeriun. Dhe dash për Allah subhanahu wa ta'ala, dhe ne i regjistrojmë veprat e tyre që i kanë bë, o atharahum dhe gjurmat e tyre, dhe gjurmat që i kelon pas dekjes. Nëse ti je bo sebeb për një xhami me ndërtu, ti vdes gjurma jote dhe në xhamia e filonit, qeshma e filonit, librin e botoj filonin, e shkolloj filo studenti filani, gjurma jote kam bet. Gjurma jote kam bet, prej veprave të mira, do të përmendesh për hajrë të njerëzit. Kjo është, do të gjurma jote që e kelan. Dhe shdo sen që e këtët Allah subhanahu wa ta'ala, e kena logarit është shënu në një libër të qartë. Para mendoj nëse e shkak sebeb, që e qenë një kafiq, e mbush me alkohol, do të thotë, ke marë mëkatin që ja ke një mua ti që prodhuesit alkoholit. Ti e bësh kak sebeb dhe do të marsh mëkatin ati që e pi alkoholin. Do të marsh mëkatin ati që e mba alkoholin. Do të marsh nëse ai jau, letë trashigimi, djenve të ti, alkoholin, ti e ke mëkatin. Nëse e ti sebeb që e shpërndan një kong në net, në rjetët sociale, dhe dikur se din, dhe aje merë jashtë përdan tjetrit, ti gjurma jote e keqe ka me met, se ti je prej akontit të në të shpërdajt, ti je për shkak dhe sebeb, nëse je ti sebeb, që jamëson dikuj hajtë të lëkin, gjurma tu e dhën filonin e ka pas mësus, nëse ti e mëson amoralitetin dikujt, gjurma jote në dhën filonin e ka që dhe e ka mësu, për këtë qdo sen dhe të shënohët, të jemi të kujdeshëm lezër të ndërshëm, qëfar gjurme dhe të lomë ne pas dekjes tonë. Dhe të jenë gjurma që dhe të janë drëqojmë shoqëris, rrugën për gjennet, apo dhe të jenë gjurma të cilë dhe të ja pengojmë rrugën njerëzive me hinë gjennetin Allahun subhanahu wa ta'ala.